Këto janë disa pamje të arkivit të Ministrisë së Mbrojtjes së Francës, të regjistruara në datën 30 mars 1917, që transmetohen për herë të parë. Është ceremonia e ngritjes së flamurit ton kombëtar në qendër të qytetit të Korçës, prej disa muajsh, i shpallur nga patriotët shqiptar, krahin autonome e vetë qeverisur. Në pamje, me ushtarakëve francez dhe shqiptar, shfaqet edhe Themistokli Gërmenji, prefekti i policisë së krahinës autonome dhe njëkohësisht figura më e lartë e administratës së krahinës, pushteti së cilës ishte garantuar edhe nga autoritetet ushtarake franceze. Në të njëjtat filmime që transmetohen për herë të parë, janë fiksuar edhe disa pamje panoramike të qytetit të Korçës, i cili, qysh nga fundi i dhjetorit të vitit 1916, kishte nisur të fliste shqip. Si rallëherë historia ishte rrokullisur në favor të shqiptarve. Pushtuesit grek, bashkë me administratën e tyre, ishin përzën, shkollat në gjuhën e tyre ishin mbyllur. Në kohë rekord, kontrollin e punëve kishte marrë një administratë shqiptare dhe po kaq shpejt, në qytet dhe rrethina, ishin çelur shkollat shqipe. Por si rrodhën ngjarjet që projektuan një realitet kaq pozitiv? Si arritën shqiptarët të krijonin një aleancë të barabartësh me autoritetet ushtarake franceze? Përgjigjen e jep historia. Në vitet 1912-1916, luftrat ballkanike dhe më pas ajo botërore ishin duke kërcënuar mbijetesën fizike të shqiptarëve. Viti 1914 kishte qenë më i vështiri. Për të shpëtuar masakrave të trupave të parregullta greke, të njohura si Andart, pothuaj gjithë jugu i Shqipërisë boshatiset nga banorët. Ata largohen me mira dhe grumbullohen në periferi të Vlorës, në gjendje teje të mjerueshme. Mes të tjerve, në rolin e një dëshmitari okular, situatën e ka përshkruar një personalitet i jashtëzakonshëm, ministri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Greqi dhe Maltëzi, George Fred Williams, duke e përfshirë edhe në librin e tij me titull Shqiptarët. Më tepër se 100.000 barinj dhe buq, gra, burra, fëmijë dhe foshnja lanë shtëpitë e tyre, të cilat u adogjën e u ashkatëruan dhe këta vetë emigruan në Vlorë. Kur unë u largova nga Greqia, sëmundja e lisë po përhapej në për këta emigrantë që pa ndihma dhe pa shpresë vtisnin në qarkun e Vlorës. Pak mbas largimit tim, u raportua se nga këta 100.000 emigrantë, 30.000 kishin vdekur urie dhe s'kishin as mbules e as kasolle mbi krye. Jam informuar që në përgjith Shqipërin ka zi. U ktheva në Athinë dhe e tregova këtë panjerëzi dhe këtë padrejtësi të fuqive evropiane dhe dhash dorëheqjen si ministër i Amerikës në Greqi e Maltëzi, sikurse patjetër isha i detyruar ta bëja. Ardhur më afër Korçës, masakrat e grekëve mbi popullsinë shqiptare i ka përshkruar në këtë libër me shumë vlera edhe Petro Harizi, sekretar i përgjithshëm i administratës shqiptare të krahinës autonome. Në Korçë njohëm një andart prej të Vardhës, që i shkurtër nga boja, 22-23 vjeç, na rrëfente trimërlëqet që kishte bërë në Ipirë të Veriut. Mes të tjerave, na rrëfeu një gjë që kishte bërë, e cila është kaq e keqe, kaq e tmerruar, kaq shenjë madhe e gërsillëku. Nisi historinë kësaj lloj. Atje ku hym, në një fshat prej muslimanësh, si vram, prem dhe dogjë më zgjetën përpara, gjeta më në fund edhe dy gra të fshehura në një shtëpi. Njëra prej ato qe me barr, thera sefte atë që s'qe me barr. Sa për të dytën, nxorra bajonetën, i çava barkun, i nxorra foshnjën nga barku, ja mbajta lart në majtë të bajonetës një hop. Pastaj, si pash që e jema dha shpirt, e flakëriva foshnjën atjetej, lark. Situata politike shoqërore e Korçës ka filluar që të ketë problemet e saj shumë të rëndësishme,
duke filluar që në momentin e qeverimit Prinz Vidit. Pra që këtu fillon një pavarësisht momentit të shpalljes pavarësisë, mbritjes forcave greke e tjera me radhë, vinë në momentin e vitit 1914, kur në qytet ndodh një kryengritje që quhet kryengritja greke. Dhe ajo ndodh në prill të këtij viti. Kemi përplasje të shumta mes shqiptarëve dhe mes forcave andarte greke që vinë në qytet, kemi detyrimin që kanë ndjejnë koçarët ndaj vetes dhe ndaj jetës së tyre që të largohen nga qyteti dhe qyteti në një farë mënyre braktiset në mënyrë totale. Njerëzit largohen ata që kishin mundësi financiare, largohen jashtë Shqipërisë. Të tjerët që kishin mundësi më të pakta financiare u thuan më këmbë nga Korça dhe shkuan te ullishtat e Vlorës, ku mblodhen me mijëra njerëz dhe me qindra familje që bujtën aty. Dhe më pas kjo situatë vjen të themi deri në momentin e fillimit të luftës barbotrore me largimin e Prinz Vidit. Dhe njëkohësisht kemi momentin e administrimit të qytetit nga forcat greke, të cilat ishin forcat që kishin mbritur këtu nga mbreti Konstantin. Shqipëria ishte kthyer në një fush lufte e forcave të kundërta evropiane, Antantës dhe fuqive qendrore. Dhe Shqipërinë e Juglindjes, do mënë Gjirokastër, një pjesë të Kolonjës edhe deri në Vlorë, e kishin zaptur italianë. Ndërkohë, forcat austriake kishin arritur deri në Devoll, edhe Devollin e kishin kapur, pra ishte cënuar, edhe Kolonja, edhe Devolli kishin pjesë të kazas Korçës. Njëkohësisht, ishte futur në territorin shqiptar dhe në gjithë të tregun juglindore të Shqipërisë, ishte futur Greqia me forcat e saj ushtarake, e cila krijoi një situatë mjaft të rëndë për popullsinë e kësaj zone. Një pjesë synonin që të kishin si treva kalimtare të ushtrive të tyre në territoret shqiptare, ndërsa ushtrit e fqinjve synonin të grabisnin, të futeshin më thellë dhe të përvetësonin nga territoret shqiptare. Në këtë situatë mjaft të nder, mund të themi, u ndodh dhe gjithë territori i Korçës. Duhet theksuar se nisur nga viti 1912, me qëllim zmbrapsjen e forcave greke, në Korçë dhe rrethina, shqiptarët ishin mbledhur rreth disa formacioneve ushtarake patriotike. Më i shquari ndër ta, Salip Butka, si pjesë e qeverisë së Vlorës, i urdhëruar nga Ismail Qemali dhe në zbatim të vendimeve të konferencës së ambasadorëve, bashkë me qetën e tij kishte zhvilluar luftime të ashpra me grekët, të cilët i kishte larguar nga një numër fshatrash të Kolonjës dhe Korçës. Në vitin 1916, i këshilluar nga shumë patriot të njohur shqiptar të stacionuar në Elbasan, edhe pse në moshë të thyer, Salip Butka pranon në kuadër të një aleance me komandën ushtarake austriake të marrë drejtimin e forcave për çlirimin e Korçës nga pushtuesit grek. Në të njëjtën linjë dhe sërish për shkak të grekëve, edhe Themistokli Gërmenji, një tjetër adetar i shquar i zonës, ishte lidhur me komandën ushtarake gjermane dhe aleatët e tyre bulgar. Aleancat e ngjashme i mundsonte fakti se qysh pas shpalljes së pavarësisë, shqiptarët kishin nisur të shihnin austriakët, qoftë edhe gjermanët, si aleat dhe asnjëherë si pushtues. Pikërisht në këtë periudhë, në Korçë pati një zhvillim të papritur. Aty dislokohen disa batalione trupash të rregullta franceze të Armatës së Lindjes. Në krye të këtyre forcave franceze ishte koloneli de Bournazel, i cili u vendos në Korçë ku sundonte qeveritari venizelist Argyropolis me suitën e tij, me forcat greke dhe gjithashtu dhe me bandat e antarte. Këtu ishte rreziku i madh. Se ku do ishte rreziku që ndoshta francezët e mbanin dhe i autorizonin grekëve. Por fatmirësisht për shqiptarët, Franca nuk kishte marrëdhënie të mira me Greqinë për shkak të qëndrimit asnjë anës në luftë. Saktësisht, pushtetin në Greqi e kishte fituar partia e mbretit pro-Gjerman Konstantini i parë, ndërko që ish kryeministri Eleftheris Venizelos pas humbjes ishte shpërngulur në Selanik, duke kërkuar mbështetje politike nga vendet e Antantës.
por rjedhoi Korça kontrolloi nga trupat ushtarake dhe një administrat venizeliste, ndërsa në jug, kolonjën e kontrollonin trupat greke të qeverisë konstantiniste. Instalimi i trupave franceze në Korç formson një tjetër realitet që i bën shqiptarët më të vëmendshëm. Pikë së pari, ata duhej të shmangnin një bashkëpunim të francezve me greket. Për këtë arsye, qetat e Salibutkës që bashkëpunonin me austriakët, të vendosura në perëndim të qytetit, si dhe forcat e Themistokli Gërmenjit që mbështeteshin nga bulgarët, të pozicionuara në veri, e vendosën në nështrëngim ushtarak qytetin e Korçës. Në këtë situatë të tillë, atëre duhej të shfrytëzoheshin rrethanat që u krijuan në këtë territor në gjithë krainën e Korçës. Dhe pikërisht duke parë këtë situatë në luftën e parë botërore dhe si do të evitoheshin të gjithë të pasoja, reprezalje, vrasje që ishin bërë dhe nga forcat e ushtrisë kostandiniste, venizeliste të grekve në territoret shqiptare, atëre duhet patjetër të mendohesh, të bashkëpunohesh dhe të gjendesh një mundësi e përbashkët me këto forca ushtarake që synonin dhe po kalonin në këtë kohë në territorin e Korçës, siç ishin forcat e ushtrisë franceze. Dhe këtë patriotët shqiptarë e menduan që një bashkëpunim, një marrëveshje, një bisedim dhe i shtrimi i problemit të tyre, patjetër do të jepte dhe ai reagimet e veta në vendimarrje. Dhe këtu mund të themi që dhe mund të vlerësojmë shumë mirë të gjithë aktivitetin dhe të Themistokli Gërmenjit dhe të Salibutkës në tentativat që ata bën në ndërhyrje, në bisedime me këto forca të ushtrisë franceze. Letra e pare Salibutkës dërguar autoriteteve franceze në fund të tetorit apo në fillim të nëntorit 1916 nuk është ruajtur, por ne kemi disa të dhëna. Sipas Petro Harizit, letra që i ishte dërguar njëkohësisht edhe popullit të Korçës kishte këtë përmbajtje: të ngrihet flamuri shqiptar në Korçë, të çelen shkollat kombëtare shqip në Korçë dhe të mbyllen shkollat greke. Ushtria franceze të dal nga qyteti i Korçës edhe të shkojë të qëndrojë në Doboj të kazermat. Sa duket, fillimisht francezët nuk i pranojnë kushtet e Salibutkës. Kjo lexohet në një letër të dytë të tij, që mban datën 5 nëntor 1916. Po ta lexosh me vëmendje këtë letër, del se ka filluar lëvizja e forcave shqiptare dhe Salibutka i shkruan de Burnazelit në emër të dy komandantëve, pa e cituar emrin e njërë dhe po tjetërit. E shumë interesante, sepse mund të citoj, si jemi as bulgar, thot për Themistoklin, as austriak, shkruan e në emër të dyja, ne lufto, po jemi shqiptar dhe ne luftojmë vetëm për lirinë e kombit tonë. Na lejoni të formojmë qeverisjen kombëtare dhe të largoni qeveritarët dhe andartët grek nga Korçë. Është shumë e qartë. Angazhimi i forcave shqiptare ishte shumë i madh. Dhe njëkohësisht këtë gjë e nuhatën francezët. Dhe kishin dhe ata interes që të mos coptoheshin dhe mos të krijonin terrenet të tilla të vështira, sepse qëllimi i tyre nuk ishte thjesht pushtimi, po ishte thjesht depërtimi, kalimi në kufin që do të kishin në qëndrimit me austro-hungarezët dhe me italianët. Letra e dërguar nga Salibutka ishte një letër shumë interesante dhe mund të them që ai shtroi mjaft problematika që e shqetësonin të gjithë të grupim të patriotëve, të luftëtarëve shqiptarë që ishin ngritur për këtë çështje, dhe njëkohësisht ai bëri të ditur se kishte dhe bashkëpunime shumë të ngushta dhe të mira në këtë kohë që kishte vendosur dhe me Themistokli Gërmenjin. Në momentin që shqiptarët nuk morën një përgjigje të pëlqyeshme nga përfaqësuesi francez, kjo normalisht do të ndikonte në marrëdhëniet që shqiptarët do të vendosin me francezët. Dhe duke u kuptuar kjo situatë e re që po krijoi në qytet, Saraj vendosi që të lëviste nga Korça dhe Burnazeli dhe të sillte këtu atë që në atë kohë ishte kolonel dhe më pas u mori gradën general, që ishte Henri de Cohen. Me njërë pas mbritjes së de Cohenit në Korçë, ai u vu në kontakt, bile kërkoi në fillim të vijë në kontakt me krerët e lëvizjes patriotike ose me luftëtarët e çështjes shqiptare që gjendeshin në qytetin e Korçës. E
Emrimi më 17 nëntor 1916 i kolonelit Henri de Coin në krye të trupave franceze të dislokuara në Korç do të ndryshonte shumë realitete. Qysh në raportet e para për generalin Sarai, komandantin e armatës së frontit të lindjes, koloneli de Coin i vlerësonte si serioze forcat patriotike shqiptare. Ai shkruante se në perëndim të Korçës, trupat austro-shqiptare të Salip Butkës barazohen me forcën e disa batalioneve franceze, ndërsa në veri të Korçës, trupat bulgaro-shqiptare të Themistokli Gërmenjit kanë forcën numerike të një batalioni francez. Por ka edhe një tjetër detaj. Sipas kujtimeve të Petraq Katros, një prej njerëzve më të afërt të Salip Butkës, në të njëjtën periudhë që në Korç shfaqet koloneli Henri de Coin, austriakët dhe gjermanët po u bënin presion respektivisht Salip Butkës dhe Themistokli Gërmenjit për të sulmuar në mënyrë të koordinuar qytetin e Korçës me qëllim për të dëbuar trupat franceze. Sa duket, pas këtyre informacioneve dhe duke menduar pasojat, generali Sarai vendos që të mos armiqësohet me shqiptarët, por të tentoi t'i bashkojë ata me kauzën aleate, me qëllim kryesor të siguronte krahun e majt të operacioneve të armatës franceze. Kështu, në bazë të urdhrave të eprorit të tij, më 23 nëntor 1916, vetëm një javë pas emërimit, koloneli de Coin i dëbon grekët nga Korça. Guvernatori, administrata, forcat ushtarake si dhe andartët largohen të gjithë drejt Seranikut. Në këtë komunikim që bën francezët dhe në këtë farë miratimi që bën, me mjaft interes dhe që u planuan këto kërkesa televizie son komtare, me mjaft interes, ka qenë dhe qëndrimi që shprehu generali francez Sarai gjatë takimit që bëri në Selanik me kolonelin Henri de Coins, i cili e paralajmëroi dhe që mund ta lexojmë dhe të shikojmë konkretisht që ishte paralajmërimi dhe sa esenc kishte në dobi dhe të çështjes. Në Korç nuk donte as grek royalist, venizelist apo esadist, për arsye se këta kur nuk mund të lejonin që në Shqiprinë e lirë të triumfonte një regjim që ishte i mbështetur në dëshirën për paqe dhe pavarësi dhe të shtrihej shkall-shkall në të gjithë vendin. Duke ndjekur me kujdes situatën, Themistokli Gërmenji me forcat e tij vendos të hyjë në Korç më 24 nëntor 1916. Koloneli de Coin, në librin e tij 6 muaj të historisë së Shqipërisë, e sjell në këtë formë prezantimin e Themistokli Gërmenjit. Unë jam një patriot shqiptar. Nuk kam asnjë shkak armiqësie kundër francezëve. Nuk kam qenë kurrë kundër jush, por me ata që më dukej se garantonin lirina dhe udhtim. Unë grekët i shikoj si armiq tan më të mdhenj. Kam marrë armët për t'i luftuar. Tash që autoritetet franceze larguan nga Korça përfaqësuesin e qeverisë greke, nuk kam më asnjë arsye për të qëndruar në mal. Vi pra tek ju si një njeri plotësisht lojal. Kimëni në dispozicion. Nuk kërkoj gjë tjetër veç se t'ju ndihmoj e të vë në shërbimin tuaj e influencën time mbi popullsin. Një ditë më pas, më 25 nëntor, Themistokli Gërmenji i drejtohet popullit të Kazas së Korçës me një thirrje ku i bënte të ditur qëllimin e pushtimit të saj nga ushtria franceze. Ushtria franceze erdhi, zaptoi Korçën dhe mjaft prej Kazas së saj për të luftuar kontra austriakëvet, gjermanëvet dhe bullgarëvet dhe jo kundër shqiptarëvet. Franca dhe aleatët e saj e quajnë Shqipërinë për mik dhe dëshirojnë miqësinë dhe madhërinë e Shqipërisë dhe të kombit shqiptar. Komandanti dhe qeveritari i Francës në Korç e njeh Korçën për vend të Shqipërisë, i njeh të gjitha të drejtat e kombit shqiptar dhe u zotua që tashi e tutje të punojë së bashku dhe me marrëveshje me shqiptarët e Korçës dhe të Kazas së saj për qeverimin, qetësimin dhe sigurimin e këtij vendi. Hapi tjetër i Themistokli Gërmenjit është vendosja e kontakteve mes kolonelit francez de Coin dhe Salim Butkës. Sa duket, ai e qartëson francezin për peshën e forcave ushtarake të Salip Butkës dhe e këshillon që të organizonin një takim. Duke udhëtuar me një nga kamionet e ushtrisë,
Në datën 30 orë 1916, majori Mise, përfaqësues i kolonelit Dekoin, takohet me Salibutkën në fshatin Lumalas. Sipas kujtimeve të Petraq Katros, majori francez ju drejtua Butkës me këto fjalë: Jam i deleguar nga komandanti i Korçës, zoti kolonel Dekoin, bashkë me këta zotërinj, bashkëdhetar dhe miq tuaj, t'ju ftojmë në Korçë dhe të bashkëpunoni me shokun tuaj Themistoklin dhe me patriotë të tjerë. Ne francezët nga ana jon do t'ju japim gjithë përkrahjen morale për të realizuar aspiratat tuaja kombëtare. Kemi marrë të gjitha masat që veprimtaria juaj të mos gjej pengesa. Francezi e fton Salibutkën të shkojë në Korçë, por shqiptari nuk nxitohet. Ai premton se të nesërmen do ju dërgonte francezëve kushtet e tij. Të paraqitura saktësisht në librin e dëshmitarit të kohës Petraq Katro, 14 kushtet e Salibutkës për bashkëpunim me autoritetet ushtarake franceze ishin edhe mbreslënëse edhe larkpamëse. Pika 1. Vetëqeverimi i Kazas së Korçës do të përmbledh provizorisht Bilishtin, Kolonjën, Oparin dhe Gorën, gjersa të çlirohen krahinat e tjera. Pika 2. Flamuri zyrtar do të jetë flamuri i Skënderbeut me Shqiponjën me dy krena. Pika 3. Gjua zyrtare do të jetë Shqipja. Pika 4. Do të formohet një komision prej 5 patriotësh i zgjedhur nga luftëtarë të lëvizjes kombëtare, i cili do të përmbush detyrat e një qeverie me kompetencë që të bëjë ligje, të emërojë dhe të pushojë në punës, të ndryshojë dhe të rregullojë çdo gjë që sheh të dobishme dhe të arsyeshme. Pika 8. Të mbyllen gjithë shkollat propagandistike greke. Pika 14. Qeveria franceze merr detyrimin moral të përkrahë të drejtat e Shqipërisë dhe veçanërisht të Kazas së Korçës në konferencën që do të mblidhet kur të mbarojë lufta. Përgjigja e autoriteteve ushtarake për Salibutkën mbërrin pak ditë më pas, më 9 tetor 1916. Generali Moris Sarraj pothuaj i kishte pranuar të gjitha kushtet e propozuara nga Butka, me përjashtim të pikës së fundit, për të cilën shkruante se ja kishte referuar qeverisë franceze pasi nuk ishte kompetencë e tij. Për atë zgjedhje që i bën dhe mirë Shqipërisë dhe i ka përcyer edhe ato lidhjet edhe marrëdhëniet e mbarshme, sepse ishte një moment shumë i rëndësishëm historik dhe zgjodhën momentin e dur, edhe në kohën e dur që bashkëpunua me francezët, me antantën, me pjesën e antantës. Këto kërkesat e Salibutkës u pranuan nga përfaqësuesit francezë. Ai kishte bërë dhe largimin e gjithë forcave ushtarake greke, zbrazin e territorëve shqiptare, ruajtjen e pavarësisë të kësaj të rreve, influencat që do të kishin në vjushmërinë e veprimeve dhe ushtarake të tyre në mbrojtje të çështjes kombëtare, në përdorimin e gjuhës shqipe, në mbështetjen dhe në forcimin e një administrate shqiptare në drejtimin e kësaj të rreve, me që forcat greke do të hiqeshin, se kishin gati 2 vjet që ishin futur në territorin shqiptar dhe çfarë s'kishin bërë. Janë konkluduar bisedimet e tyre në Teqen e Melçandit për të patur një akord shqiptar-francez. Pasi kanë konkluduar në bisedimet mes tyre, dhe njëkohësisht dhe me ndikimin e madh që ka patur Salibutka në propozimet e tij, pra për ngritjen e flamurit shqiptar, për vendosjen e gjuhës shqipe dhe çeljen e shkollave shqipe në zonën e Korçës që do të administrohej nga francezët, të gjitha ato bisedime Dekoeni i raporton në qendrën e tij që ishte Selaniku, pra komanda e përgjithshme e lindjes, dhe merr një telegram me një përgjigje nga Sarraj, i cili thotë leri të veprojnë. Dekoeni personalisht i dërgon një letër Salibutkës ku shpreh kënaqësin e bisedimeve dhe më trenë ndorë ndodhe kjo 16 dhe i thot që u pranuan kërkesa tuaja për të tërguar nga ne. Me njëherë sa po mbërrin urdhri nga generali Moris Sarraj, komandanti armatës së lindjes, autoritetet ushtarake franceze të Korçës dhe patriotët shqiptar të drejtuar nga Themistokli Gërmenji përgatisin një protokoll që do të nënshkruaj nga të dyja palët dhe që do të luante rolin e një kushtetute për Kazan e Korçës. Përpara se të shpallnin këtë protokoll, Themistokli Gërmenji, duke i paraprirë ndonjë keqkuptimi, merr masa të qartësoj popullin. Në këtë pikë, mbase për herë të parë në historinë e Shqipërisë, protagoniste bëhen mediat, saktësisht gazetat që publikoheshin në këtë periudhë në Korçë.
ato do të mernin përsipër të informonin popullin e thjesht për të gjitha këto zhvillime historike. Në Korçë dilnin mjaft gazeta, që ishin shumë të rëndësishme dhe me një historik të madh publicistik. Ishin dy gazetat kryesore që dolën në Korçë në këtë kohë dhe pikërisht nga Shkurti, që doli Adriatiku, gazeta Adriatiku, ishte njëkohësisht dhe gazeta Zëri i Korçës, gazeta e Korçës që e quanin ata. Këto ndikuan në zbardhjen e gjithë punës që u bë për trajtimin, aprovimin, parashtrimin, para këti populli, të këti protokolli që u morë vendimin në 10-10 të vitit 1916. E bëri të qartë që çdo të ishte ky takim me disë të dy palve, asaj franceze dhe asaj shqiptare. Dhe njëkohësisht, ajo do të kishte vlerën e saj, sepse duke qenë si gazetat kryesore që ndërmorën me këtë problem dhe në zbardhjen e gjithë problematikave që lidhen, për aspektet politike, ekonomike, ushtarake, juridike, me gjithë aspektet që këto i zbardhën dhe i pasqyruan, filluan që të proklamojnë se çfarë do bësh. Kushtetuta e re e Korçës është e përfshirë e plot në librin e Petro Harizit, ish sekretari përgjithshëm i administratës krahinore autonome të Korçës. Pika 1. Pas dëshirës së popullit shqiptar, të cilën e rrëfeu me anë të përfaqësonjësve të tij, Kaza e Korçës bashkë me qarqet e Bilishtit, Oparit dhe Gorës u formua Kaza vetë qeveritare e Korçës për të qeverisur prej qeverisë shqiptare në nëmbrojtjen e qeverisë ushtarake franceze. Pika 2. Qeverimi i Kazas u dorëzua në një komision prej 14 vetësh, gjysma të krishterë dhe gjysma musliman. Pika 4. Do të formohet prej shefit të policisë një grup prej gjandarësh shqiptar për vetë qeverimin e vendit dhe lirinë e popullit. Pika 8. Gjua zyrtare do të jetë gjua shqip. Pika 9. Flamuri i Kazas së Korçës do të jetë ai që ka pasur Skënderbeu, me një kordele me tri bojra, bojrat e Francës. Pra ishte një shtet, një shtet i vogël që funksiononte në atë kohë në Shqipëri, duke mos haruar diçka interesante që në momentin që në dokumentet që prodhonte Republika Shqiptare e Korçës, zyrtarisht ishte i vetmi territor në Shqipëri, që quhej Shqipëri, pasi gjitha vendet e tjera të Shqipërisë ishin troje, që ishin pushtuar dhe që ishin palën dhe luftuese të luftës së parë botërore mes njëri tjetrit. Ky protokoll do të shënonte në fund fundit dhe do të jepte para të gjithëve, do ruante etnicitetin e kësaj treve, që ishte shqiptare, që e forconte dhe njëherë dhe në sy të gjithë vendimarrjeve të fuqive të mëdha në këtë kohë, të grupimeve dhe të që morën pjesë në luftën e parë botërore, që kjo trev ishte shqiptare dhe duhej t'i ruash pavarësia e saj. Kjo ishte një emblematik shumë e madhe me vlera, jo vetëm për trevën e Korçës, po për gjithë Shqipërinë. Ka patur një akordim të jashtëzakonshëm për sa i përket flamurit dy ngjyrësh kuqezi që do të valonte në godinat qeveritare të asaj kohe, i shoqëruar me një kravatë me tre ngjyrat e flamurit francez. Njëkohësisht u akorduan për të çelur shkollat shqipe, dhe kjo ishte një nga masat e para që qeveria, të themi, në atë kohë mori për ngritjen e shkollave shqipe, me vendime të posaçme u riapën shkollat shqipe që kishin qenë vite mbërpara në funksion, dhe njëkohësisht fshatrat e tjera dhe zonat e tjera u pajisën me shkolla që gjerë në atë moment nuk kishin themeluar dhe nuk kishin hapur. Për mbështetje, përsa i përket teksteve që u përdorën në këto shkolla, Themistoklikër me një i kërkoj një bashkëpunim Nikola Lakos në Paris, i cili shumëfishoj dhe portretet e Skënderbeut që zbukuronin muret dhe klasave të këtyre shkollave shqipe, por njëkohësisht soli dhe bëri të mundu që të botonte rreth 4-5.000 tekste abetare, të cilat do të shpërndaheshin në shkollat e reja që ishin hapur në qytetin e Korçës. Vetëqeverimi i Kazas së Korçës u shpall në datën 10-10-1916. Koloneli francez Henri Decoin, pas nënshkrimit të protokollit, i kaloi flamurin kombëtar shqiptar Themistoklik Gërmenjit që ta valviste në balkon, një detaj që është fiksuar edhe në këtë fotografi historike. Dëshmitar dhe protagonist i ngjarjes, Petro Harizi, sekretari përgjithshëm i vetë qeverimit, e përshkruan momentin kështu.
Si u nënshkrua kësisoj protokolli si përpërmendur, urdhëron të ngrihet në balkon të komandamentit Flamuri Shqipëris. Kur doli në balkon ky flamur, populli shqiptar, i cili ishte mbledhur jashtë për karshish shtëpisë së qeverisë, me mira njerëz, nxori zehën e gëzuar të zemrës së tij, duke përpjekur duart dhe duke thirrur: "Rroft Shqipëria, rroft Franca." Ja edhe përshkrimi në kujtimet e Petraq Katros, një tjetër protagonistit të ngjarjes. Themistokliu mori flamurin në dorë dhe ngriti në balkon, ku në bulevard ishte mbledhur gjithë populli i Korçës. Me të parë flamur, gjithë populli buçiti në duart rokitje dhe brohoriti duke thirrur: "Rroft flamuri kombëtar, rroft Shqipëria, rroft Franca, rroft Themistokliu." Pastaj Themistokliu, në mes të një breshërie duart rokitjesh dhe brohoritjesh, mbajti fjalimin e rastit. Koha do të tregonte se autoritetet ushtarake franceze i kishin bërë mirë llogarit duke u lidhur në aleancë me shqiptarët. Sigurisht që ata, qëllimin kryesor të lëshimeve që po u bënin shqiptarve, nuk kishin më tepër parimet humaniste apo të vetëvendosjes së popujve të vegjël. Pavarësisht simpativet të ndonjë oficeri të caktuar, qëllimi ishte tërsisht për avantazh ushtarak në raport me kundështarin, që në këtë rast ishin trupat austro-hungareze, gjermane apo bulgare. Por kishte edhe interesa të tjera. Nën tokë e zonës së Korçës ishte e pasur me qymyr dhe bakër. Madje, sipas kujtimeve të Petro Harizit, gjatë gjithë periudhës së luftës, trupat franceze shfrytzuan qymyrgurin e mborjet Drenovës, duke nxjerrë për nevojat e tyre rreth 1500 tonë. Gjithsesi, përfitimi më i madh i francezëve do të ishin trupat e rregullta dhe të parregullta shqiptare, që ata i radhitën në krah të forcave të tyre ushtarake. Këtë të vërtet përcjellin edhe pamjet që operatorët e ushtrisë franceze kanë filmuar në Korçë në mars të vitit 1917, ku nën komandën e kolonelit Henri Decoin shihet stërvitja në teren e një numri të konsiderueshëm trupash shqiptare, që sigurisht përgatiteshin për të përdorur në betejat kundër trupave austriake dhe aleatëve të tyre. Përcaktua që për francezën, për ushtrinë franceze, ishte qëllimi që të spostohesh kufiri i luftimeve, të spostohesh më larg kësaj treve, të mos kishte humbje sepse e pa fuqinë e këtyre regjimenteve ushtarake popullore shqiptare në forcën e tyre, që i krahasoi me forcat e regjimenteve ushtarake shumë të fuqishme, dhe njëkohësisht për të ruajtur të qetësi, mendoi që mos stacionojnë si pavarësinë dhe gjithë territorin. Gjithsesi, shpallja e vetë qeverimit të krahinës së Korçës, edhe me territor të cunguar krahasuar me kufit real, apo qoftë ata londinez të vitit 1913, do të rezultonte gjithashtu si një nga zhvillimet më të favorshme për popullin shqiptar. Koha do të vërtetonte se krahina e Korçës, e qeverisur nga shqiptarët, edhe pse në mes të luftës së përbotshme, do të përjetonte një periudhë qetësie. Krahasuar me të shkuarën, banorve u doli për zot një qeveri shqiptarësh, të cilët u kujdesën që të siguronin mjetet më kryesore të jetesës, nisur nga buka e përditshme, duke ja dalë mban të ruanin të paprekur edhe dinjitetin e gjithë secilit. Shpallja më 10 dhjetor të vitit 1916 e vetë qeverimit të krahinës së Korçës dhe nënshkrimi një protokolli mes Paris së Korçës dhe autoriteteve ushtarake franceze do të shkaktonte probleme diplomatike mes Italisë dhe Francës. Nënshkrimi i protokollit binte ndesh me përcaktimet e traktatit të fshehtë të Londrës të lidhur me Italinë më 26 prill 1915. Në këmbim të bashkimit me Antantën, Britania e Madhe, Franca dhe Rusia vendosën t'i premtonin Italisë disa territore të zaptuara nga Austro-Hungaria,
si dhe sovranitet të plot mbi Vlorën, ishullin e Sazanit, territorin përreth, si dhe një rip toke në perëndim të liçenit të Ohrit, për të lejuar një kufin darës mes Serbisë dhe Greqisë. Vetëm 2 ditë më pas, në 12 dhjetor 1916, Italia kërkoi shpjegime zyrtare nga Ministria e Jashtme e Francës, por përgjigje franceze nuk ishte as pak diplomatike. Roli i këtij oficeri të lart, De Coins, i cili pa u thirrur në departamentin tim për të dhënë shpjegime, me pretekstin e rivendosjes së rendit, solli krijimin e një regjimi politik lokal, që mjaftoi të na vinin ankesa në të njëjtën kohë nga grekët, italianët, serbët dhe udhëheqësi shqiptar Esat Pasha, që duke të jashtëzakonisht i keqardhur. Informacioni që generali Mori Sarail i dërgonte Ministrisë së Jashtme më 21 mars 1917 e ilustron më mirë situatën e krijuar. Unë gjithmonë e kam lënë popullin të bëjë atë që dëshiron. Ju kam raportuar, nuk më takon mua të përzihem në çështjet e politikës së brendshme greke apo të Ballkanit. Korça donte të ishte e pavarur dhe kjo u bë. Që atëherë në këtë rajon mbretëron qetësia. Kohët e fundit 500 gjandarë të rregullt janë rekrutuar në anën tonë dhe kanë luftuar mirë. Unë e kam kraun tim të majtë të mbuluar nga një farë zone tampon. Koloneli De Coin komandon këtë lloj territori të kufizuar ushtarak, gjendur pas faktit të një protokolli që përmbledh situatën e krijuar me banorët e Korçës. Nga pikpamja ushtarake unë mund ta përgëzoj veten për këtë situatë, sepse mua vetëm kjo më shqetëson. Dokumentet që ruhen në arkivat e Francës apo edhe shteteve të tjera të interesuara për çështjen në këtë kohë, në totalin e tyre dalin në përfundimin se generali Sarail kishte vepruar me iniciativën e tij. Ai i kishte dhënë jetë vetë qeverimit shqiptar të krahinës së Korçës, duke u nisur thjesht nga qëllimet të krijimit të një avantazhi ushtarak. Dokumentet sjellin në një formë tejet interesante edhe bisedën e tij të parë me kolonelin De Coin për këtë qëllim. A e njihni zotin Argyropoulos? Po, generalim. E di kush është? Po, general. Ai është në Korç. Më mërzit. Do ta dëbosh. Si? E njihni çështjen shqiptare? Jo, general. Nuk ka rëndësi, do ta kesh të dokumentuar. Generali nuk do në Korç as grek, as një lloj, as italian dhe as sadist. Vendimi për të aprovuar atë që ndodhi në Korç është interesante që të thuhet dhe të kuptohet që nuk u mor si aprovim nga Parisi zyrtar, por që aprovimi u mor vetëm nga Saraj në Selanik për atë që ndodhi për akordin shqiptaro-francez të Korçës. Italia e shqetësuar i përcjell informacion Parisi zyrtar duke i kërkuar llogari që pse kishte lejuar që në Korç të formësohej kjo administratë e kësaj natyre. Në fakt, historia do të tregonte se zhvillimet në Korç, më shumë se italianët, kishin shqetësuar kundërshtarët austro-hungarez. Aksioni francez në Korç rezulton të ketë qenë një goditje e vërtet ndaj propagandës anti-franceze. Reagimi austriakve vjen pothuaj i menjëhershëm. Më 23 janar 1917, pra rreth 40 ditë më pas, me qëllim që të bënin shqiptarët për vete, ata shpallin në Shkodër autonominë e Shqipërisë, duke arritur të rikuperojnë teren, por pa ngjallur të njëjtin interes popullor si francezët në Korç. Faktin e sjell një studiues i njohur francez, Jacques Consel, në një studim për Esat Pashën. Austria zhvillonte një politikë shumë të shkathët në Shqipëri. Edhe pse mbrojtëse e vjetër e konfederatave katolike të Veriut, Malsorve dhe Mirditës, ajo ja doli që nëpërmjet një organizate liberale të siguronte mbështetjen politike dhe ushtarake të muslimanëve të qendrës. Pavarësia shqiptare u shpall, gjuha shqipe u konsiderua si gjuhë zyrtare, Shqiponia dukrenore shqiptare u ngrit pranë flamurit austriak. Në punës civil shqiptar u vendosën si prefekt, pa dallim, në veri, në qendër dhe në jug. Megjithatë, mbështetja e dhënë nga gjermanët dhe austriakët për pretendimet e Greqisë mbi epirin e epërm, uria dhe të gjitha vështirësitë e jetës të shkaktuara nga lufta dhe në fund politika franceze në Korç shkëputën nga Austria mjaft mbështetës. Por le të kthehemi te Korça, që për herë të parë në historinë e saj po qeverisej nga shqiptarët. Ajo që bën më tepër përshtypje, sidomos sot më tepër se një shekull më vonë,
është se administrata e re nuk u zgjodh nga radhët e banditëve, as nga radhët e barinjve, por nga elita e intelektualve shqiptar të zonës, një pjesë të cilve punonin pa u paguar, pra vullnetarisht. Por pasoi, plagët e luftës së përbotshme, plagët e pushtimit grek, uria që shkaktonte përdit 10 viktima, epidemit e të tjera, ushëruan në kohë rekord. Qyteti i Korçës dhe rrethinat gjatë periudhës së vetëqeverimit shqiptar do të jetonte jo vetëm në paqe, por edhe në progres të dukshëm ekonomik. Për sa i përket pjesës të demokracisë, të themi, të funksionimit të administratës së Korçës, është interesante që askush nga antarët e këshillit administrativ nuk paguaj. Pra nuk kishte rog. Rog kishte vetëm kryetari i këshillit administrativ, i cili zgjidhej me rotacion çdo muaj. Pra se cili prej 14 antarëve kishte të drejtin që në një muaj të ishte kryetari këtij këshilli dhe të kishte pjesën e pagesës të tij, pra të themi të rrogës së tij. Kjo që vlen të marrë një merit si krainë autonome dhe që u quhet krainë autonome që me legjislacion modern. Pse? Sepse mori shumë nga perëndimi. Domethënë eksperiencat franceze dhe ndërkombëtare ndërhyjnë gjëra që neve si kishim parë, po të shikoje edhe ke qeverit shqiptare që ishin bërë më përpara, do më thënë, shumë nga këto element nuk kishim. Në themel të gjithë procedurës, për shumë në zgjedhjen e këtyre që do të përfaqësonin veprimet administrative shtetërore të saj, theksohesh pastërtia e figurave. Dhe me pastërtinë e figurave, analizohesh gjithë aktiviteti atyre që merrnin. Problemi i parë i madh i qeverisë së krahinës së vetëqeverisur të Korçës do të ishte sigurimi i ushqimit për popullin. Viti 1916 kishte pasur të korra të pakta të grurit dhe misrit. Për më tepër, administrata greke nuk kishte marrë masa as të ndalonte daljen jashtë kufive të Korçës të sasive të drithit, as të siguronte furnizime. Për pasoi, në Korçë kishte pllakosur zia e bukës, dhe të vdekurit e dimrit të vitit 1916, nga kequshqyerja dhe sëmundjet, për llogariteshin në rreth 2500 njerëz. Sipas librit me kujtime të Petro Harizit, në këtë kohë sekretari përgjithshëm i vetëqeverimit të Korçës, betejë e parë administratës së re shqiptare do të ishte pikërisht me urinë. Me përkujdesjen e Themistokli Gërmenjit, u formua një shoqëri tregtare me kapital pothuaj 300.000 franga, së cilës ju dhanë shumë lehtësira prej autoritetit ushtarak, që të sjellë nga Selaniku mjet dhe plaçka, ato më të nevojshmet për ushqimin e popullit. Kësi lloj, me ca ditë sipër, erdhi mielli nga Selaniku dhe e zuri popullin një çik me shpirt. Po sipas kujtimeve të Petro Harizit, gjendja do të ndryshonte për të gjithë me ndërhyrjen e autoritetit ushtarak francez, i cili për qëllimet e veta e kishte të nevojshme të sistemonte rrjetin rrugor të Korçës. Autoriteti ushtarak francez vuri mijëra punëtorë të punonin, të cilët i paguante me të holla, duke ju dhënë çdo punëtori edhe nga një çyrek ditë për ditë. 7 ose 8.000 argat dita me ditën për udhët. 7 deri në 8.000 jog buk, po thuaj ndaheshe ditë për ditë në popullin e qarkut të Korçës. Por jo vetëm buk, por edhe gjell gjente populli i vobekt në popotat e ushtrisë franceze. Një shumicë madhe hante gjellën e tyre jo vetëm si shërbëtor, por edhe si lipës. Për duhet përmendur për shembull ndihma sociale që ka dhënë Republika e asaj kohe për shtresat e varfra, që mundsonin të merrnin ushqime apo veshmbathje apo materiale të tjera të cilat mund t'i merrnin me një çmim favorizues, dhe që normalisht kishin një mbështetje nga administrata e saj kohe, dhe në aspektin e rrugëve, me punën e njerëzve u arrit që ndërtoheshin arterjet e rëndësishme, siç ishte për shembull ndërtimi i rrugës Korçë-Bilisht-Follorin, pjesa e rrugës Korçë-Cangonjë, pjesa tjetër e rrugës përsa i përket Korçës dhe Ersekës, pjesa e rrugës Ilithë dhe Pogradecin me Korçën. Ndërhyrja e dytë e fortë e administratës së re të Korçës do të ishte në sistemin arsimor. Me vendim të këshillit të administratës, shkollat shqipe hapen edhe në fshatrat më të largët të zonës së vetëqeverimit.
Njëkohësisht, përkujdesja i kushtohet edhe arsimit të mesëm. Pikërisht në këtë kohë ideohet dhe vihet në jetë edhe çelja e liceut francez të Korçës, një institucion arsimor që shpejt do të funksiononte me të njëjtat tekste arsimore që përdornin shkollat e Francës. Përveç pikës 8 që u parashikua në protokoll që do të futet shqipja kudo në administratën e në shkollë, u hapën dyert për çelin e shkollave shqiptare. Me gjuhën shqipe, rreth 60, pothuajse në çdo fshat do të kishte nga një shkollë, që janë gjëra shumë pozitive. Dhe njëkohësisht u përcaktua arsimimi që do të bëhesh i detyrueshëm deri në klasën e 5, si do të bëhesh edhe për djem dhe për vajzat bashkarisht, si do të jetë arsimimi, sa do të merreshin dhe orët e mësimit. Rreth 600 do të qenë orë të mësimit në gjuhën shqipe dhe njëkohësisht, por duke qenë dhe një organizatë dyfishtë, kishin futur rreth 400 orë të parashikuara që do të bëheshin edhe për gjuhën franceze. Tjetër, kishte rëndësi dhe për shkollat e mesme dhe ajo u korrorzua pasaj me liceun e Korçës. Ajo është një shkollë e mesme dhe në fakt shkolla e mesme, shkolla e parë e mesme e kulturës së përgjithshme në Shqipëri. Dhe stafi i cili ishte pjesë e formësimit të kësaj vatre dije, normalisht një pjesë e rëndësishme e tyre vini nga qyteti Korçës, siç mund të ishte për shembull doktor Akim Borja, siç mund të ishte për shembull Konstantin Zega ose Nikuca Ballamarçi, që kanë qenë nga profesorët e parë të këtij liceu, por kanë mbritur më pas në Korçë edhe profesor francez. Sistemi i studimit në liceun francez përfshinte 9 vite të plota, në të cilat studentët përvetësonin në mënyrë perfekte gjuhën franke. Dhe është e vërtet dhe gjërësisht e ditur që kuadro shumë të rëndësishëm që kanë drejtuar më pas shtetin shqiptar kanë dalë pikërisht nga bangat e liceut francez të Korçës. Pjesa më interesante e vetë qeverimit të krahinës së Korçës do të ishin ekonomia dhe financat. Me vendim të këshillit qeverisës dhe me miratimin e francezve, në Korçë fillimisht u fabrikuan 20.000 franga bankonota shqiptare me prerje 0.50 dhe 1 frank. Vlera e 1 franke shqiptare u përcaktua të ishte e barabartë me atë të 1 franke franceze. Sipas kujtimeve të Petro Harizit, buxheti i parë i vetë qeverimit të Korçës për 6 mujorin e parë të vitit 1917 do të ishte në shumën 106.000 franga. Këto të ardhurat do të nxirreshin nga e 10-ta e produkteve bujqësore, pagesa nga të ardhurat nga fitimet e tregut, gjobat, posta dhe dogana. Ja edhe tabela e shpenzimeve të këtyre të hollave sipas Petro Harizit. Këshilli qeveritar 3.300 franga. Qiraja e shtëpisë qeveritare 2.820 franga, financa 6.300 franga, posta 8.160 franga, gjykatoret 13.620 franga, katundaria, do me thënë administratorët e fshatrave, 6.000 franga, policia dhe gjandarmëria lëvizore 22.000 franga, teprica 22.000 franga. Të ardhurat e pjesës së dytë të vitit 1917 u gjashtëfishuan, duke shkuar në saktësisht 623.000 franga dhe duke krijuar një tepric prej 253.000 frangash. Kështu për vitin 1917, të ardhurat e administratës shqiptare të Korçës ishin rreth 1.8 milion franga, të ardhurat për vitin 1918 3.9 milion franga, ndërsa të vitit 1919, 2.7 milion franga. Në fund të vitit 1919, në arkën e qeverisë së Korçës, gjendeshin rreth 3 milion franga. Në fund të vitit 1917, me sugjerim të oficerve francez, në thesarin publik të Francës u depozituan gjithsej 550.000 franga, pra më tepër se gjysmë më milioni, të cilat nuk u kthyen kurrë në Korçë. Dhe organizimi ishte një organizim jashtëzakonshëm. Republika Shqiptare e Korçës me njerë mori parasysh nevojën të themi ekonomike të zhvillimit të vendit. Ata aprovuan për të prerë kartmoneda, të cilat ishin ndëshpreura në franga, dhe kartmonedat që kemi të mbritura deri më sot janë 1 frangë dhe gjysmë frangë,
të cilat u shtypën në shtypshkrojen e arqimit të Vangjelit në Korçë dhe boca e tyre ose negativi i tyre në Dru u përgatit nga ushtari Davier, që ishte një ushtar francez i gjendur mes ushtrisë franceze, i cili para se të ishte nën formacionin ushtarak ishte punuar si le të themi si drugdhëndës. Dhe kjo e ndihmoi atë që të përgatiste bocat e negativëve të këtyre kartmonedhave që janë përdorur në atë kohë në Korçë. Njëkohësisht në zyrat filloi u aplikua vendosja e pullës së taksës, me anë të së cilës mblidheshin fondet e ndryshme që të përdoreshin më pas për investime që do të përdorte qeveria në atë kohë. Është interesante këtu të përmendim një artikull i cili më shumë është i pjesë ditari që kronikani që ishte pjesë e ushtrisë franceze, i quajtur Robert Vauchet, ka botuar në revistën L'Illustration. Dhe një nga citimet shumë interesante që mund të nxjerrim për këtë shkrimi është që Republika Shqiptare e Korçës sot është ndoshta i vetmi shtet në Evropë që nuk ka humbje në financa dhe ka një balanc bile suficient të ardhurave të saj. Pra është një mesazh i arzakonshëm që një francez jep për një vend që ishte në qendër të sulmit dhe në qendër të luftës. Është në një farë mënyrë një mësim që Nikolaj Zoi, që në atë kohë ishte drejtori i financave të Korçës, ju jepte edhe shteteve të tjera më të përparuara se si mund të administrojeshin financat e një vendi që të mos kishin numbje por të kishin suficient në pjesën e funksionimit të saj. Në këtë periudhë, në shtator të vitit 1918, Korçën e fshikullon edhe pandemia e gripit spanjoll, një prej më vdekje prurseve që njeh bota. Për sëmundjen nuk kishte ilaçe, vetëm aspirin dhe çajra të ngrohtë. Ndërkohë edhe mjekësia botërore nuk ofronte ndonjë zgjidhje, dhe këtë korçarët e lexonin edhe në revistat franceze që në qytet vinin rregullisht. Situatën e krijuar e përshkruan edhe Petro Harizi në kujtimet e tij. Në pak ditë, e nxehta e hipte të sëmurit për një herë zgjer në 39, 40 dhe 41 gradë. Do me thënë shpëtimi ose vdekja nuk u vuante më tepër se 10, shumë gjer në 15 ditë. Askush nuk mbeti pa u atakuar nga sëmundje të mërshme, por më tepër dëmi bëheshe në për të rinjtë, që më 15 gjer më 20-25 vjeç. Mikrobi e bënte atakun në mëlçin e bardhë. Shumëve prej atyre që vdihnën në përspitalet dhe pastaj çan, ju gjend mëlçia e tyre e dërmuar fare dhe e bërë si ndonjë eshkë. Pam që vdihën njerëz shumë të shëndosh nga vuxhuti dhe nga stomaku, dhe përkundrazi shpëtuan nga kjo sëmundje njerëz që kishin stomakun e prishur fare. Numri të vdekurve ariu në ditë gjerë më 45. Në qytetin e Korçës mund që vdihnë 5.000 njerëz. Republika Shqiptare e Korçës. Ky do të ishte një prej emrave zyrtar të saj, pasqyruar edhe në kartmonedhat shqiptare të emetuara, do të zgjonte kuriozitet të madh ndër qarqe të ndryshme intelektuale të shteteve aleate me Francën. Në këtë periudhë në Korçë do të mrinin turistë të shumtë nga Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania dhe Italia. Ata ishin profesor, inxhinier, doktor, fabrikant, tregtar, publicist, korespondent gazetash të njohura të shteteve më të mëdha të botës. Sipas kujtimeve të Petro Harizit, të gjithë këta njerëz të shquar, koloneli Dekoin i prezentonte me këshillin qeveritar të Korçës, ku këmbeheshin ide politike, sociale dhe ekonomike. Përgëzimet dhe urimet për përparimin e popullit shqiptar nuk mungonin në asnjë rast. Pestuan edhe për vjetorin e 14 korikut ditës së Francës. Pati edhe ndërime, doli dhe roli gruas shqiptare, që nuk kemi pse ta anashkalojmë, në mbështetje, biles ylli i mëngjesit ishte një organizatë shqiptare e gruas, ato i bëm një dhurat në rastin e kësaj feste të madhe tonës kombëtare, do më thënë të këta mund të quajmë sepse ishte emblematike për krajinën autonome të Korçës, dhe i bëm një qëlym të qëndisur me dy patkojnë, në të djathë francezin në të majtë shqiptarin, dhe në mes kishim vënë figurën e Skënderbeut, gjë që e mbrekulloi kolonelin Dekonin. Për këtë dhe ju drejtua me merit dhe vlerësim për gjithë forcat dhe ushtarake dhe popullin shqiptar. Njëkohësisht edhe me një armë prej ari që e bëri Themistokli Gërmenjë.
periudha e artë e vetë qeverimit shqiptar të Krahinës së Korçës do të zgjaste diçka më pak se një vit. Situata politike në Ballkan kishte ndryshuar. Në Greqi, Eleftherios Venizelos kishte fituar zgjedhjet duke shpallur me njëherë aleancën ushtarake të shtetit grek me Antantën. Ky zhvillim e zmadhon peshën e grekëve në raport me shqiptarët, deri në këtë kohë në një aleancë më të vlefshme me drejtuesit francez të armatës së lindjes. Pasojat do të ishin të menjëhershme. Në maj të vitit 1917, koloneli De Koin largohet nga Korça. Një nga kushtet që Venizelosi kishte vënë Francës për bashkëpunim të tij dhe të Greqisë me ta, ishte dhe eliminimi i krerëve të Republikës Shqiptare të Korçës dhe njëkohësisht abrogimi dhe zhbërja e një marrëveshje që ishte bërë mes shqiptarëve dhe francezëve në dhjetorin e vitit 1916. Normalisht në pjesën pragmatiste Francës të asaj kohe interesonte më shumë pjesa e bashkëpunimit me Greqinë sesa me një forcë me një forcë shqiptare, e cila vinte shumë e dëmtuar dhe në një farë mënyre e shkatruar nga luftrat ballkanike. Kështu që sipas hesapeve dhe sipas llogarive që bëri Franca në atë kohë, më shumë interesonte të kishte në krah një forcë si Greqia, sesa një forcë si Shqipëria dhe si shqiptarët, cilët përveç të gjithave idealizonin pjesën e mosoptimit të Shqipërisë. Ndryshoi politika franceze ndaj krajinës autonome shqiptare të Korçës dhe natyrisht edhe ndaj Shqipërisë në favor të Greqisë. Fakt i ndryshimit ishte sepse Venizelua i bërë kryeministër tashmë u bashkua me Antantë dhe si kompensim, si hapi parë i marrjes së Korçës ishte abrogimi i krajinës autonome shqiptare të Korçës. Së dyti, largimi i menjëhershëm i kolonelit dhe generalit më vonshëm Des Coins. Ishin shumë domethënëse qendrimi që ka mbajtur një kolonel francez që kanë qenë André Ordioni, i cili ka botuar shënimet e veta dhe e shprehu duke krijuar Republikën e Korçës. Koloneli Des Coins kishte një ide që meritonte të inkurajohej. Por politika e keqe ndërhyn gjithmonë për t'i penguar projektet më të mira. Viktima e dytë e ndryshimit të situatës politike do të ishte Themistokli Gërmenji, prefekti i policisë. Krejt papritur, atë e thrasin në Selanik, e arrestojnë duke akuzuar për tradhti dhe pas një gjyqi të shkurtër, më 9 nëntor 1917, e pushkatojnë. Korçarët shokohen. Këshillit qeverisës i kërkohet nga generali Sal që populli i Korçës të ruaj qetësinë sepse drejtësia kishte bërë detyrën e saj duke zbatuar ligjet ushtarake të Francës. Themistokli Gërmenji një javë pasi u dekorua me kryqin e luftës, u arrestua nga syreteja ose nga policia franceze, themi e asaj kohe, u çua në Selanik ku pas një gjyqi të shpejtë, të pakuptimt, në një gjyq ku ai nuk kishte mundësinë as të kishte një përkthyes që të mund bashkëbisedonte me trupin gjykuese dhe fal vendimit që mori gjykata ushtarake gjendjen Selanik me 3 vota pro dhe 2 kundra, Themistokliu e ekzekutua me plumb në mëngjesin herët të datës 9 nëntor të vitit 1917. Dhe përveç kësaj ai u varros në varrezat Zeitenlik në Selanik pa asnjë shenjë identifikuese. Në asnjë mënyrë trupi i tij nuk mund të sillej në qytetin e Korçës, ashtu si kundra i la një nga porositë e tij të fundit, që trupi i prehet në qytetin e lindjes, për arsye se francezët e kuptonin që sillja e trupit të pajit të Themistokliut në qytet do të nxitte një revolt popullore. Arrestimi dhe akuza për tradhti ndaj ushtrisë franceze, gjyqi i shpejtë dhe pushkatimi i Themistokli Gërmenjit, prefektit të policisë së Republikës së Korçës, do i mbeste në fyt jo vetëm një populli të tërë në zonën e Korçës, por edhe miqve të tij të shumtë, shqiptar dhe francez. Ndokush, nisi të mendonte se ai edhe mund të ketë pasur ndonjë linjë komunikimi me austriakët, gjithmonë në favor të çështjes kombëtare shqiptare. Dhe kjo tingëllonte bindse po të mendoje miqësinë dhe lidhjet e tij me Sali Butkën, që radha e kishte sjell të rreshtohej në krah të austriakëve.
Një akord mes tyre, mendojnë që kushdo që të fitonte, luftën, pra Antanta ose bloku qendror, shqiptarët mos dilnin humbës nga kjo luftë, sepse Shqipëria në atë kohë nuk kishte mundësi ekonomike që të paguante dëmet e luftës. Kështu që me sa duket ata kanë bërë një pakt që Themistokli Gërmenjit bashkëpunonte me francezët, dhe Sali Butkat ishte nën pjesën e forcave austro-hungareze, që sido që të rrithte istoria dhe përfundimi i luftës parë botërore, ashtu si kundër thash, Shqipëria të mos përcaktoj si një shtetë umbës dhe detyrojë të paguante më pas pjesën e dëmëve të luftës, që përveçse në anë financiare, meraku i madh ishte që mund të paguante dëmë shërbime edhe në pjesë territoreshtë të tyre. Ndërmiqt që nuk e besuan kur tradhtinë e Themistokli Gërmenjit, do të ishte edhe koloneli francez De Coin, bashkëthemeluesi i vetë qeverimit të krahinës së Korçës. Në librin e tij 6 muaj historie Shqipërisë, De Coin i kushton një analizë të gjatë ngjarjes. Pika 3. Për shkak të rolit që kishte luajtur në ngjarjet e Shqipërisë, Themistokliu u rrehe në mënyrë të papajtueshme nga ana e rrethit të Esa Toptanit, i cili në Korçë nuk kishte një partizan të vetëm, por i cili në Selanik gëzonte një kredit të madh nga ana e dirigjuesve grek të Selanikut dhe nga ana e policisë greke. Për më tepër, ekzistonte një rivalitet profesional i pamohueshëm midis policisë franceze që vepronte në Korçë dhe policisë së Themistokliut. Si rezultati të gjitha këtyre, edhe në kohën kur unë komandoja në Shqipëri, janë shqiptuar akuza kundër Themistokliut e më janë njoftuar për shqyrtim. I kam shqyrtuar me shumë kujdes dhe gjithmonë i kam gjetur krye këput të pathemelta. Pika 4. Themistokliu kishte lidhje tek armiku, një gjë që nuk do të thot kishte lidhje me armikun. Ne, këto lidhje, i kemi shfrytëzuar në mëse një rrethan. Pika 5. Dhe në fund, Themistokliu nuk fliste dhe nuk kuptonte gjuhën tonë. Gjendje kjo natyrisht e pavolitshme për të mbrojtur përpara një gjykate ushtarake franceze. Rishikimi i procesit gjyqësor të Themistokliut dëshirohet nxehtësisht në Shqipëri, dhe unë jam njëri nga ata të cilët në Francë dëshirojnë gjithashtu që të rishikohet ky proces. E vërteta e pushkatimit të Themistokli Gërmenjit fshihet në këtë libër me titull Spionazhi dhe kundërspionazhi me autor një funksionar të shërbimit sekret britanik publikuar në Milano në vitin 1934. Për herë të parë, pjesa që flet për fatin e Themistokli Gërmenjit është përkthyer nga profesori i liceut francez të Korçës dhe njëkohësisht gjuhëtari Selman Riza. Midis rreshtave të këtij botimi ne lexojmë ose njihemi me politikën franceze në këtë kohë ndaj Korçës. Generali Groset, që ishte emëruar komandant i përgjithshëm i forcave franceze ose aleate në lindje në Orient, bashkë me agentin e fshet të zbulimit francez Orsetti, bën një marrëveshje të fshet për të gjetur apo për të sajuar një dokument tradhtie në thonjza të Themistokliut, dokument që ndoshta do të ishte bazë për ta dënuar atë si tradhtar. Ngjarjet në libër rrëfehen në vetë të parë nga Orsini de Marie, oficeri shërbimeve sekrete të shtabit të përgjithshëm të armatës franceze të lindjes dhe njëkohësisht ekzekutori në teren i veprimeve. Ja edhe subjekti. General Grosseti e thërret në zyrë agentin sekret dhe në prani të një tjetër ushtaraku nisin t'i fryjnë në vesh kundër Themistokli Gërmenjit. Themistokliu ka 6 muaj që noton në arë, jetë luksoze, dashnore tepër të shtrenjta, makina luksoze, një ndërtesë në Korçë, një shtëpi në Selanik, ku darkojnë generali anglez, princi i Serbisë, princesha ruse N dhe generali Saraj. Themistokliu nuk mund të jetoj si miliardier me parat që i kalojnë nga zyra jonë e dytë. Nëse i lejohet të vazhdoj, së shpejti në Shqipëri nuk do të ketë më një skuadër, por një milici. Nga ana ime, jam i sigurt se Themistokliu ha nga të gjitha anët. Në njërin nga takimet, General Grosseti ndërton oficerit të shërbimeve sekrete edhe gjithë mënyrën e veprimeve, deri në gjetjen e letrës kompromentuese.
Agentët tan janë të sigurt se Themistokliu nuk heziton të shkruaj letra me dorën e vet oficerve austriak të stacionuar në Pogradec. Duhet të shkoni në Korç me pak njerëz, maksimumi një kompani, dy topa mali, 6 mitraloz dhe një tog spahinjsh, dhe nga Korça të shtyni zbulimin në veri të Devollit për të takuar mbështetësit tan. Hetoni në përfshatra. Dhe mbi të gjitha, poziciononi agjent të rinj për të mbikëqyrur kalimet dhe për të zbuluar manovrat e Themistokliut dhe mbështetësve të tij, duke marrë disa prova të mjaftueshme. Për shembull, një nga ato bileta që Themistokliu në mënyrë kaq të pakujdesshme u dërgon austriakëve. Në fund të betejës, francezët kapën dhe një togër austriak në xhepin e të cilit Orsini gjeti këtë letër. Që në thonjza, Themistokliu ia dërgonte komandës së forcave austriake për t'i dhënë informacione. Pra, ky ishte një akt tradhtie të sipas kësaj letre të Themistokliut. Ja dhe përshkrimi i agjentit sekret të ushtrisë franceze për momentin e gjetjes së letrës së Themistokli Gërmenjit. Dhe ndodhi që në veshjen një togeri, më në fund të gjeja një letër të shkruar me dorë nga famkeqi Themistokli. Çfarë letre? Ishin katër faqe të plota të shkruara në frëngjisht, në të cilat kishte nga të gjitha: informacione për gjendjen e përgjithshme, kërkesa të dërguara nga mbreti Konstantin, koordinata të sakta të baterive të mëdha të manastirit, informacione për garnizonet e Shqipërisë dhe sigurisht informacion për personin tim, shumë modest, për të cilin Themistokliu shkruante këtë fjali të kripur. Korsikani vërtet, i vështirë për të gjithë, edhe për veten e tij, sikur të ishte një bandit i ishullit të tij. Sipas të njëjtit autor, njeriu që i bëri gropën Themistokli Gërmenjit u shpërblye më njëherë me urdhrin e legionit të nderit. Por e gjithë kjo punë e pist nuk i ka shpëtuar të paktën një shqiptari, Sali Butkës. Në fund të rëfimit të tij, agenti Orsini de Marie nuk e shmang pa e rëfyer kërcënimin e shqiptarit të frikshëm. Unë mora, si që më ishte premtuar, urdhrin e legionit të nderit, por Sali Butka, banditi i trëbuar, i dërgoj generalit një shënim flakërues, në të cilin më akuzonte se u kisha rënë në qaf disa prej pjestarve të familjes e ti. Letra e ti përfundonte me këto fjalë: ju i dhat legionin e nderit, dhe unë do t'i jap një kryq prej druri. Saktësisht se çfarë ndodhi në Korç pas ekzekutimit të Themistokli Gërmenjit, e rrëfen në kujtimet e tij Petro Harizi, një nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë. Sipas Harizit, e para që ndryshoi ishte zbutja e politikave me grekët dhe filogrekët, një kërkesë e hershme e generalit Sal, por që ishte refuzuar kategorikisht nga Themistokli Gërmenji. Në një intervistë që pat generali Sal me të ndjerin Themistokli, i hodhi që larg një fjalë për çeljen e shkollave greke. I paharruar i kurr, zemërluan, hodhi përpara atij generali atë përgjigje të pafrikshme dhe historike: kur ndonjëherë qeveria shqiptare nuk do të lërë të hapen shkollat greke në Korç. Por Themistokli Gërmenji nuk kishte më. Nën peshën e udhëzimeve që vinin nga Selaniku, autoritetet ushtarake franceze u detyruan të ndërhynin me dhunë në kushtetutën e vetë qeverimit. Shkollat greke u lejuan të hapeshin. Klerit të Korçës ju dha lirie plot të fliste dhe këndonte greqisht në kisha. Autoritetet ushtarake të qytetit u urdhëruan të mbyllnin sytë dhe veshët përballë propagandës greke, dhe në fund, ajo më e keqja, këshilla qeverisës së qarkut të Korçës zbriti në nivelin e një këshille të parësisë. Gjithsesi, edhe pse me një kontroll ushtarak francez më të shtuar, Republika Shqiptare e Korçës, bashkëpunimi i patriotëve shqiptar me autoritetin ushtarak francez, herë me ditë të lumtura dhe herë me acarime, do të shtyej në kohë deri në përfundim të luftës së parë botërore, ku sërish të dy palët do të vijeshin përballë një sprove edhe më të vështirë. Gjatë vitit 1918, Korça qeverisej nga Bukur Mir, nga administrata shqiptare. Me mbarimin e luftës së parë botërore, kur fuqit okupuese të Ballkanit filluan të tërhiqeshin,
politika fitoi përparësi të inkurajuar nga disa fuqi të mëdha që ndihmonin Greqinë edhe Italinë. Ushtria greke u nis drejt Shqipërisë. Forcat të mëdha u instaluan në Follorinë dhe në Kapshticë. Ndërkohë u hap një paniku i madh në popullsinë e Korçës dhe të krajinave të saj, sepse më parë ishin bërë masakra nga forcat greke që i kishin pushtuar. Maksi i korçarëve të përballur me një pushtim të mundshëm grek, si dhe mobilizimi i forcave shqiptare, është përshkruar nga Justin Godard, një politikan francez që gjatë këtyre ditëve gjendej në Korçë. 9 shtator 1919, në çdo an, nëse grekët pushtojnë Korçën, shqiptarët me befasitë e tyre nuk kanë për t'i lënë asnjë çast të qetë. Qeta të tëra, njëra me forcë prej 1500 burrash në komandën e Salip Butkës, janë formuar nga do dhe nuk presin veç se arritjen e grekëve për të sulmuar Korçën. 21 maj 1920, grekët, pas largimit të trupave franceze, duhet të pushtojnë Korçën, lajmi sa kaq merdhen, tronditje e thellë. Në Korçë njerëzia humbin toruan, që organizimi plot i shërbimeve në përzyra. 27 maj 1920, të para të shtëna zjarri u shkëmbyen në Kapshticë midis shqiptarësh dhe grekësh. Grekët ende nuk e kanë kapërcyer kufirin. Në krainën e Korçës ka afro 7000 shqiptar të armatosur. 29 maj 1920, delegacioni shqiptar dhe delegacioni grek kanë nënshkruar në Kapshticë një protokoll në bazë të cilit grekët angazhohen që të mos deportojnë në territorin e Korçës. Më 20 shtator 1919, kryekomandanti forcave vullnetare shqiptare të lindjes, Sali Butka, në emër të popullit shqiptar, i dërgoi një ultimatum forcave ushtarake franceze, njëherësh dhe qeverisë franceze, një ultimatum që kërkonte që brenda 24 orëve forcat ushtarake franceze t'ja dorëzonin Korçën forcave shqiptare, në mënyrë që Korça të shpëtonte nga pushtimi grek. Grekët nuk guxuan të sulmonin Korçën dhe, sa duket, kjo ndodhi për disa arsye. Së pari, ata ju trembën numrit dhe motivimit të forcave shqiptare, por ka shumë të ngjarë që një dorë në ruajtjen e Korçës të kenë dhënë edhe autoritetet ushtarake franceze. Në datën 7 shtator, komandanti francez i kufirit shqiptar, kapiteni Langres, i ka dërguar komandës së përgjithshme të ushtrisë franceze një informacion të ullësishëm për forcat shqiptare që po grumbullohen në Korçë, duke paralajmëruar se Sali Butka ka rreth 30000 trupa. Pra, politikani i pandshëm francez Justin Godard friste për 7000, ndërsa ushtaraku për 30000. Pra, në këtë pikë nuk është as pak çudi që ushtarakët madhor francez t'i kenë paralajmëruar aleatët e tyre grek për një rrezik të egzageruar. Në të këtë periudhë, se ka dy politika Franca, politikën ushtarake dhe ushtrinë, i cila ka mbajtur një qëndrim në këtë kohë pro Shqipërisë, pro forcë dhe Republikës Korçës, edhe në fund tani. Vendosmëria e korçarëve dhe njëkohësisht kërcënimi i erës barutit që ndije në të kohë pothuajse çdo ditë në qytet, bëri të mundur që grekët të mos vinin dhe të mos administronin përsëri qytetin e Korçës, por që Korça të mbetej nën administrim shqiptar, nën administrimin e një këshilli parësie që u vendos pas datës 16 shkurt 1918, dhe kjo situatë mbrin, të themi, deri në vitin 1920, kur në datën 26 maj, Korça ngre flamurin përsëri në qytet për t'u bashkuar qeverisë të Tiranës, që ka dalë nga Kongresi Lushnjës. Dhe Korça nuk është se u bashkua thjesht qeverisë të Tiranës dhe u bashkua trungut të Shqipërisë, por Korça në duart e saj mbartë edhe një dhuratë të jashtëzakonshme për qeverinë e asaj kohe, që ishte buxheti i saj financiar, i cili ishte një buxhet që u vu në themel dhe në shërbim të shtetit shqiptar. Korçarët e mbrojtën me burrëri Korçën e tyre, e mbrojtën pa e dorëzuar deri në ditën e fundit, duke mbyllur një herë për gjithmonë kërcënimin grek, kërcënimin e lirisë. Sot, Korça është një nga qytetet më pikante të Shqipërisë. Duke e njohur sadopak historinë e saj franceze,
Tashmë, më tepër se një shekull të vjetër, shumë kujt i lind një pyetje. Por çfarë përfituan Korça dhe korçarët nga periudha gati 4 vjeçare e vetë qeverimit? Përfitoi, të themi, pjesën e pa diskutim pjesën e arsimimit në frëngjisht, në gjuhën franke. Bëri të mundur që të përmes një liceu që ishte një institucion jashtëzakonshëm arsimor të rinj shqiptar, jo vetëm nga Korça, por edhe më gjerë se aq, të kishim mundësinë që të konsultoheshim me literaturën më të përparuar të kohës, për sa i përket shkencave të ndryshme që zhvilloheshin si lëndë mësimore në shkollë, botimet që janë përdorur në liceun francez të Korçës, në vitin e tyre të botimit e kanë ose vitin kur është çelur liceu francez ose një ose dy vite më përpara. Pra ishte fjala e fundit, themi, e teksteve të shkencave të ndryshme që janë përdorur në shkollat franceze dhe inkohësisht në Korçë. Pjesa e administrimit të qytetit, pjesa e mbajtjes pastër të qytetit, që në një farë mënyrë nuk është se u mësua drejt përse drejti nga francezët në atë kohë, sepse në qoftë kemi parasysh kronikën Shqepe Dit Durami në vitin 1904, thotë që Korça është nga mbase qyteti më i pastër i perandorisë osmane, por që normalisht në momentin e prezencës franceze, këto gjëra morën një tipar tjetër zhvillimor, dhe që e bën Korçën që ta meritonte në një farë mënyrë atë pjesën të quajturit Paris i vogël. Pavarësisht se ky emërtim është shumë herët më përpara i thënë për qytetin e Korçës, por që me sa duket nga pjesa teorike që është thënë para disa dekadave për kohën që po flasim, në këtë moment po ndodhte në anën praktike të saj. Kjo është historia për shumë kënde panjohur e vetë qeverimit shqiptar të krahinës së Korçës, një emërtim që shpesh, gabimisht, e formulojmë edhe Republika Franceze e Korçës. Kjo është edhe historia e Parisit të vogël, të vlerave qytetare të komunitetit të banorve të Korçës, që shpesh dhe gabimisht i konsiderojmë si pasoj e përhapjes në vitet 1916-1920 të kulturës franceze, sjelljes dhe shijes franceze. Kjo është Korça, e gjitha shqiptare.